Ja, King, për që ta dijenia është shumë e mirë. Sa ma shumë njëri me dit, është shumë a mirë. Qa vodoj? Une ku menua, King, që më martuhet duhet gruaja vesh me fshije, me lahe, me na bo buke. Me gruane nuk e këmë dit që për duke me flejt. Jo, bre, me flejt për duke me grua. Pasha lojnë për, pasha zëti për, se kisha pas dit, tash, jam shliru e krejt, jam, vesh në lëmë tjetjes për ri, rollë që vëqit në salën e herë. A kusht ka dhe doj? Në strejtë më rëmë ka ka dhuë, fije për pëmë ka dhuë, isha kon të shku e pësht, isha kon. Krejt shliru e jam dhe gjysh. Përë. Așa, ta ușove? A ușove, ușat. Bă, normal, ce și-a calion e prom? Po, ce ca ișe cam pas qart prom, aștu, zăt, zăt, Allah e truit. A, ne, ne, veciște, ti ișat, veciște. O, pașa, zotin, si mi pas 15 vjet, bra Allahu, lulla gjenetit, ta nzoft frymen, se që shkum kalione. O, Allahu, të rujt, ti qoftë mirat ka se pret, zoti fa të knasht më stelar, të mare Allah. Val, shat, val. Shat, më se exagjera, më se exagjera. King, më se exagjera, pipi, ke, më se te pra, në stretim ka kalzue. Ok. Ja, unë ta, së më se, King, unë e vesë kisha pa dit. S'ka pos ko shumë sën, se të na shqiptartë nuk im sëj fmi një qishtë gjithë këme nuqive që kuzhin. Tjetër qasje ta shka me pos doja me femna. Bile, bile këme thira të zona avdijun edhe me thonë, hiqë shqiptarëve që din vesh me të shohen e të fendue, hajte këtë edhe kësire qaj gjenetit që ka jenë urimet dhe përshëndetje. Ja, da, mi jere rdoj. E jama loj për të thelke! Mama, më s'fajt flesht e! O doj! O doj! E! O doj e jem! Po që fillo doj që e të bo? Se më paska pa kët! Paska pa kët gjumi! Që po bërë një doja që shenë e një mira? Mirë, mirë! Qa në bërë? Hey, King! Qëfar qasje ki ti të femnat? Që të pjëtje kështë doj? Kështë a i shonë, a i reja, flenë me tu! A lojnë qa ki, a ke pina i se, a qa ki? Hajtë se flosë më bërë, hajtë se flosë më bërë. Hajtë.